blenë është kënga parë nga Suzana Selimi, pasi kishte dekada me radhë që kur ishte pjesë e klipeve të këngëtarëve më të njohur, si valtare në Future Step, ajo vendosi që të nisë edhe muzikën. Gjithçka ka ndodhur spontanisht, kur isha në intervistën tuaj, ato kom pas shumë oferta, e kanë ditë që do të rikthejna, por nuk e kanë ditë që do të rikthejna si këngëtare, kritë e kanë pritë që do të rikthejna si aktore, sonë e thashtë do të rikthejna si aktore. Isha i DJ Cimi që li më propozoj me bo një kong, ta ti dush mu rikthy si kongëtare. Edhe unë i thash, okej, se kur vinë Kosovë do të bisedojmë. Edhe i ka di qëfar zhëndre unë e kom qef me kënu, më thonë diçka verore ritmike, edhe konga u bo për një avë, teksti, muzike, krejt me spot për një avë, të kom përfundë. Suzana a foli edhe për pritë shmëritë së këti projekti muzikor, duke ditur që kishte pauzuar për një kohë relativisht të gjatë. Mire kam pritë, e kam ditë që në spotin më shumë e kom ba që gjithmonë kom pas qef me pas një spot teme, pa bashkëpuntor, pa me kënu me dikon tjetër me ndo një këngëtar, edhe e kam pritë shumë mirë së kom dash gjithmonë diçka thjesht, se zakonisht kur kom bashkëpunu me tjertë kom pas valtare, koreografi, tash kom dash diçka ma thjesht, veç vetë, pa valtare. Këngëtarja Selimi pohon faktin që një artist të kompletuar e bën edhe talenti për të shkruar tekste, e zbulon se për këtë prurje të re është përzier pak edhe në shkrimin e saj. Me shkru krejti ble, musë më ka tinglu mirë kjo refreni, dhe aje dike që diçka nuk ponina mirë, thash du na kongës aja vlen, jo me shkru krejti ble, thash po du me ndru pak aja vlen, e kongën e dytë po du me gjithë vetën më shumë edhe vetë në tekst, pëse musë me shkru për me kongë këngëtare do të edhe në tekst via melodike, e kështu që kongën e dytë besoj që dhe në do t'i bashkë gjithë në cimit, në refren apo ndo një pjesë. Ajo më tutje me ndonë të vazhdoj si këngëtare dhe së shpejti do të vi edhe me këngën e dytë, që si pasaj beson që do të jetë e zhanrit balot. Unë vetë e ma shumë e gjejnë ritmike, pasi valzimit e këto jenë pjesë tjetës sam, po kom që fedhe një balot, se balot asë njerë nuk kom bo dhe kom dëshime provu, ma si të tori, në tori, kalon koha sezonës, vynë një shka ma ka baladat, kështu që kom vendosur për balad muajin tetor nëntor. E me të nisur muzikën, Suzana thot se ka pasur oferta, edhe ka këngëtarët e njohur të skenës për bashkëpunime, por synimi i saj është depërtimi në skenë me këngë solo, dhe kur të arrijë qëllimin e caktuar, do bashkoj forcat me dikë tjetër për duet. Bashkëpunime kom, oferta për bashkëpunime, por njerë po du vetë mja nisën se me punu vetë, me arrita qëllimin që shkum pas që, pse jo edhe dikur me bashkëpunime pas si ti përfundoj projektet e mija. Vite më parë, atë kemi parë edhe me disa role komike me të ndjerën zyra, kur ishte pjesë e emisionit Në Zom për herë të parë, kur ishte pjesë e intervistës së parë në emisionin Në Zom, artistja Suzana pohoi faktin që ndodhë që do rikthehet edhe si aktore me ndonjë rol, e në fakt kjo gjë edhe ndodhi. Suzana, ekskluzivisht për Në Zom, zbuloi që ekziston mundësia që të bëhet pjesë e një seriali të njohur vendor. Oferta kom pas një dy seriale vendore, po ende nuk kam vendosë saksisht a do të marrë pjesë, se është jeta përmes Budapestit dhe Prishtines edhe nuk po mund me dita mund mi arritë, dhe me thonë edhe me spotës, ta shkja ku njësë me videoklipe, po nëse më ofrojt një rol i shkurës, edhe po më ofrojnë role, po role gjata, unë jetojnë Budapest, i kom 3.000 edhe nuk muaj mi arrit e di, por ndo një rol ma gjatë, po si asistenta, diçka besoj që do të marrë pjesë, po ende nuk po muaj mi zbulu, për arsye që ende nuk kam vendosur. Faleminderit për programin prej fillimit si valtare, si aktore, tash si këngëtare. Faleminderit që për dëgjoni këngën tem, ku më punu dhe ku më jep maksimumi vetëm për juve.